Qfar ka ndodhur me grisën e shyhrites, i është bërë jeta bardh e zi. Grisa Salihu është vajza e këngëtare se mirë njohur shyhrit e Behlulit. Ajo është shumë e përfolur në publik, sidomos për paraqitjet e saj me plot stil. Sa nuk mungon me postimet e ndryshme në rrjetet sociale. Ka disa ku që Grisa publikon fotografi pa ngjyra, pra bardh e zi. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.